Po më duket vetja si studente që shkon për në Grëndarë dhe i mbyllin derën e mensës. Ju e dini, studentët kanë mjaft probleme dhe unë duke qenë shqetësuar për atë mikën time, studenten e gazetarisë mendova që ajo të vi përsëri në sken. Shqiponja Dhëmbi! Qiqi bune ju thomë, e zeza unë, e zeza. Ako ma keqë njështë, ma? Keqë, më keqë, e gënjërë, motrë, e gënjërë. Po ikë të zbratë gjanën, po thomë, ikë. Zbratë, se të gjithë për prejtë. Ikë, ikë. Mi në brëma, që shumë grisët mirë. Më rua që, më rua që, më rua që të të. Shtiu më dho isë ponja juve, shtiu më dho isë. Jeta ime është për të bërë kriqin, më ka afrirë shejtani në veshë, ju thomë, në veshë, zeza une, zeza. Takoj, moj, plot qupa, takoj në shkollë, na jeti, moj, i themë, moj, ka na kare motrës. Ta Tirana jam, më thotë, uaj, i themë, po sa vjetë ke, moj, në Tirana? Di muaj, moj, më thotë, uaj. Motra juaj, ka tre muaj që nga kokurimi, edhe disi më flasën, o, hundë kuqe, na hundë kuqi. Ufi, ka! Lëre kjo, po vata u kokolepsa edhe me një djallë. E di që më bëri vaki? Se këshu është. Mos të dali një idhë si puna ime në televizor, se të qepe nga pas të thomë, e së të qqiten si ku nupë, më dje muria. Edhe më vinta i, ërë, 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 me maqin më vinte. Rotudohi, më na pas meje, gjdo ditë. Po ndalë, moj, më tha, ndalë, moj, po një tha, ndalë. Ndalë, tha, se dize qido naftar gjova për ti, tha. Ndalë, moj, motrë, tha, se ka vate dhe nafta me 1000 lekë, tha. Edhe ndala, ndala, do mos do se e kishte seriosisht, më. Edhe, e disi më që më motre, e disi më që më ishkëllqier, të thamë ishkëllqier. Edhe, vatëm lam takim, ne, vatëm në lokal, ne, alamet lokali, alamet djali, të thamë. Më thamë ua qopic, më thamë ua. More, more zuza, pithatë. Mëre zuza, pithaq. Po së me japësh në një gjë për të ngrënë, më i thaq. Më helmuan, të thëmë, më helmuan në konviktë me fasule. Mirë tha, mërë që të dua që ta për të ngrënë. Mirë i thaq, një kremu iski, thaq. Po mos nga burë shumë pjatën, vëdha. Se qeshuri edhe a i si ju. Lëre, lëre. Pasandaja, më mori, më qoj, direkt në shtëpi më qoj. O zot, o zotat. Si kjerë po një taq u martove që ditën e parë. Do një është vjerën, taq, do në një është vjerën që sonte edhe. Unë si idhë, vajta atje. Alamet bukurane, më. Më qoj në shpim, po më futin aprapa, më nuk e kuptova pse më futin aprapa. Një vil tre kache kishte, u futën brënda, e kishte dhomën me krevat dopjo, më. Po që do krevatin dopjo, i thaqë, e po të ndërem, tha, të ndërem. Më kapi, më rufiti, ju thamë. Më karfosi, më pas murit e smëlite, na, më na, i thaqë, që bënë, more, i thaqë, se jam edhe ndërshme. Lëri këto, tha, lëre pastaj, po e diqë më më dhoj si pasandaja, që u të ikim, tha, si më ikim, zdo flënatën e parë këtu në unë, i tha, që u mu, i tha, edhe kur dollë më dhëdha, i dha 10.000 lek, ati burit atje. Babë... Ti vuan këta uan galasën së qeshuri, pika po një. I tha që babaj është ki moç, babaj, tha, ki është buri jodë motelit, tha. Si më motelit, tha që, se ke shpinë të dhe
një tiranas që njofa, ju thomë më doli tiranas faco. Po ju më tiranas jeni? Shpjesu derzeza, tiranas faco jeni që të gjithë u pika, më në fol një pika.